Besoj që këtë jemi në i ma shlirë dhe që shërmala, për dhe se umë rri marveshja dhe kam u zbatu marveshja. Që pej, edhe pej marveshjes Bruxellit edhe pej marveshjes Ohrit, na që jemi këtu, në mënoj që se cilin njërën e vetë, kush ma pak e kush ma shumë, absolutisht kemi qenë skeptik që kam u kry puna shpejt, që thësht të tërbeja dhe Borelli se ku dhjo në pali të pajtuan dhe të qojnë për para, bla bla bla. Unë mënoj se në fakt nuk është se është bo diçka malë në zbatimin e marveshjes, edhe kjo metodologia e BE-së me Lajçakun, po kështë mujtë më konë me diko tjetër, po përmeni masë jo është ndërmjetës, po deltë mos jetë e duhuna. Nëse dojnë me që për para këtë marveshje, mundën vetëm Amerikantë me presion. Marveshjet, dy mënyra mundën u zbatu. Marveshjet që zbatuhen me presion, edhe marveshjet që zbatuhen me vullnetin e dy palve. Në këtë rast, na nuk kemi vullnetin e dy palve me u zbatu marveshja si e tilë. Edhe kështu mundën me prit me vitet tona, që është kemi prit dhe pej 2013-es për gjitha marveshjet që në shumës Kosovës edhe Serbisë. Nëse nuk ka presion prej Amerikanëve, nuk ka zbatim të marveshjes. Për këto jënë të vetëdijshëm, kushtimisht për thomë, edhe Albin Kurti edhe Aleksandër Vučići, ata e din këto, dhe më thonë, po, një angazhim matë madhe Amerikanë, është të koqë marveshjet kanë me u, marveshja ka me u zbatu. Aqë ma pak kur tash, beja dhe pak hynë në zgjedhje, edhe këta ndërmjetë se shefat politikës jashme tjera tjera, veç, me siguri kanë marrë tjerë e procedura, është procedura, kështu që flasim për një periud, jashtë zakonishtë pa favorshme për zbatimin e marveshjes. Unë e shohë këto matë pa favorshme, se sa nështë ta që ka qenë para një vitë, ose para 6 mujve me u zbatu marveshja si e tilë. Sa i përket vullnetit politik, nga anë e Kosovës në kemi pa vullnet deklarativ që janë për zbatimin e marveshjes nëse Serbia e nënshkruun, gjithmonë, pra kanë kurzu me një farforme, edhe pse nuk po e quaj zyrtarisht kurzim, po e kanë kurzu se po e nënshkru marveshjen Serbia në një farforme nuk quhet marveshje. Në anën tjetër po, është vërtet që Serbia zyrtarisht i ka thonë BE-së që këtë pjesë, këto dy pjesë marveshjes nuk i pranoj, dhe pastaj qenë ka tërhet, si me thonë, që na nuk se di kur zyrtarisht është tërhet, që se e ka ndru qëndrimi. Po hapa që për i bon përqojnë, për të regojnë fakt që Serbia qështjet saj përket sovranitetit Kosovës edhe antarësimin e Kosovës në organizatë të ndërkomtare nuk e pranën si tilë. Tash, sa ka fuqi politike Serbia që të apëngoj Kosovë në antarësim në organizatë të ndërkomtare, e haqë ma pak në antarësim në organizatën e kombëve të bashkume, është tjetër muhabet, por e rëndësishme është dhe unë besoj shumë që ndrimi i qëndrimit të Serbis në raport me njohjen e Kosovës shtetë, naturisht të kamë ndiku pas ta edhe të pesëqja e BE-së, kamë ndiku në është edhe të pjotë shtetet tjera të cilat në mënyrë blokë, si me thonë, mbrojnë qëndrimin e Serbis edhe plus për arsyet që i kanë dveta të mrandshme në kuptimin e synimeve secesionistët pjesëve të ndryshme nuk e njohin Kosovën si të